këto që 20 vjet e kanë pas pushtetin dorë edhe kanë shkarravit këtë shtet e këtë shoqëri në mënyrat që ju i dini edhe ne i dim. Nuk mund themi është sërt, a ka munguar 6 muaj, 1 vjet, që 20 vjet e këndej pas luftës, këto dy parti kryesore, përfshi edhe parti tjera, në periuda pak më të shkurta, e kanë shkry këtë shtet. Gjendja që është krijuar, gjendja në KQZ-sot, gjendja në gjykatë kushtetuese. Vetëm që mos harrojmë që KQZ-ja është vlerësuar viteve të fundit për organizim të jashtëzakonshëm të zgjedhjeve. Edhe ata që më të larta edhe nga instanca ndërkombëtare. Edhe këto mashtrime tash po dalin sipërfaqe. Domethënë këto mashtrime të mëdha që kanë qenë, sepse kjo KQZ ka qenë iniciatore e vjedhjes industriale të votave në vitin 2010. Po vetëm kjo tash KQZ, 10 vjet pas. Ju sipas një viteve të fundit që nga viti 2014 tutje Kosova është vlerësuar lart. Mirë. Sa i përket organizimit mirë, me këtë strukturë. Ju pasni informata tjera, merrni raportin nga vlerësimet. Merrni raportin e Komisionit Evropian të vitit të kaluar edhe shifni pjesën në lidhje me votat edhe me KQZ-n. Nëse i pasni këto informata, unë s'po them informatat e vetvendosjes, po merrni raportin e Komisionit Evropian. Edhe do ta shifni si është puna. Po unë po them nuk është ashtu. Nuk është sukses të rinumërohen 90% të votave. Nuk është sukses. Nuk është sukses të krijohen formular që shkaktojnë rinumërimin e disa qindra kutive, edhe të mos jep tas një përgjithësi, nuk është ai sukses. Ajo është që rinumërimi zakonisht ka pas ankesave të qoftë edhe politike. Ajo është partitë politike e kanë nis themi një partitë politike edhe qytetarët e kanë drejtën e shtjerrimit të mjeteve juridike, instancat shtetërore, KQZ, PZAP, Gjykata Supreme, Gjykata Kushtetuese e kanë për detyrë me ju përgjegj bazuar në kushtetutë dhe në ligj. Po afate që i caktojnë institucionet shtetërore, ato janë të obliguara ti respektojnë. Sepse, për mos respektim të afateve, qytetarët e humbin një të drejtë që kanë garantuar me kushtetutë. Edhe këtë dallim ne do të bëjmë. Ne, që 20 vitet e fundit, kemi krijuar shtet që i shikon qytetarët si objekt. Në vërtet, shteti është makina që duhet që është në shërbim qytetarëve dhe jo e kundërta. Edhe këtë mentalitet duhet të ndryshojnë. Nëse nuk e ndryshojmë këtë mentalitet, do të kemi këtë situatë. E tash po kthehemi të numri i madh i aplikimeve. Kjo është e vërtet. Kjo është e vërtet. Edhe numri është dikon rrëth 300% më i madh. Mirë po, atë e në qytetarë të Kosovës. Edhe është do është merët parasysh. Çka do të thotë kjo? A ju kokni shumë, da se pas më ditë, jo. Kosova i ka 1.900.000 votues, për 1.900.000 votues, një pjesë e cilve jetojnë në Kosovë, edhe një pjesë e cilve janë jashtë, edhe kanë garantuar drejtën e votës, për ta duhet të garantohet çdo mundësi që ta shprehin vullnetin e tyre. Edhe nuk ka arsyetime. Arsyetime duhet të nxjerrin me përgjegjësi. Se cili person edhe se cili institucion ka përgjegjësinë e vetë. Në këtë rast, kemi përgjegjësi penale të KQZ-s për shkeljen e afateve. Kemi spoku dy përgjegjësi penale. Një është cenimi i të drejtës për shtjerrjen e mjeteve juridike, edhe e dyta, do të thonë, është kapitulli 18, që ka të bëjë me drejtën e votës.